Dubai. Kemi marrëdhënie shumë të mirë. Motra ka qenë student excellent në Londër, ka qenë domethënë ka mësuar më shumë se un kam qenë personi më sportiv dhe më PR i familjes. Motra është më shumë rezervuar dhe më shumë ka studiuar për financë. Ajo është bërë me një vajzë para një viti. Kështu që ti je bërdaj. Jam bërdaj dhe me... dhe me kunatin tim kam një marrëdhënie shumë të mirë. Të gjithë thonë, për shembull, gjithë kemi marrëdhënie të mira, por unë jam shumë krenar dhe falenderoj Zotin që për familjen edhe për gjithçka që kam, sepse me të vërtet kam një familje shumë mirë dhe ecë shumë kunatin e konsideroj tamam si vëlla, domethënë, si këshilla. Më përpara para se të bëshë babaj, luanim dhe PlayStation darkë bashkë, domethënë futboll, siç luajnë gjithë meshkujt. Por tani që është bërë me vajzë, tani kujdesim më shumë për vajzën ku shkojmë. S'ka më kohë për PlayStation normale. Do ta provosh me siguri vetë.